Hello dhe mirë se vini në video tjetër. Jemi rikthyer këtu me FIFA Mobile. Po, sot kanë dalë gjëra të reja, ka dalë update i ri më në fund. Edhe përpara se të vazhdojë dini vetë jo, sa më shumë like, subscribe, follow në Instagram, edhe po, dhe follow në Kick sepse aty do bëjmë live streame. Edhe hajde në live streamet e Kikut sepse mund bëheni moderatora, po ashtu mund të fitoni edhe giveaway gjëra të tilla. Prandaj vazhdojmë me videon. Okej, okay, siç shikoni, jemi këtu në faqet parë dhe na ka dalë tabel për me marrë një gjë. Gjë e cila është të La Ligës, që është kontra racizmi, kena me marrë një ca gjona. Okej, okay, UEFA Champions League Final Token. Okej, okay, do marrë një ca gjona, nuk e di. Premier League Gift. Wow, okej, okay, që nga dita e dhuratave sot, vla. Okej, okay, marrëm këto La Liga për veshje, që zë i përdor një herë. UCL Final Token. Okej, okay, ta shikojmë se për çana duhet kjo. Shikojmë këtë Premier Ligës. Okej, okay, gjë e mirë më duket, anglez. CM Foden, ok, Foden 94. Ok, 11 milion, gjë e cila është untradeable, ta themun. Ok, hajde ne i lekt mirë këtu edhe 60.000, po kuputën. Ok, super, deri tani jena super. Sot kanë dalë gjona të reja të shuna, të marrë mirë edhe këto gjona këtu që nuk i kena marrë, se unë kam ko pa luj FIFA Mobile, se nuk e di pse, po hajde më, ti marrim këto. Që nga Dio, kush ishte aja ty më, prita? Ambrati, okej, okay, 90 overall, kush është këtë tjetër këtu poshtë? Dhe, okej, okay, këto i marim nesër ne, gje cila nesër marim 2 Maserano 91, flak farë dhe kena 28 milion, quna. Tani, qikojmë se qa bëhet tu tek kjo e Champions League-ës. Okej, okay, këtu kena me marim një lojtar nga 90 dhe 95 overall dhe 3.000 diamant. Ajde, qikojmë se qa lojtar du nga bje. Guerrero 91 edhe 3000 diamante. Okej, okay, diamantet na u deshën, eh? Edhe ti marrim edhe këto 20 UCL challenge ticket, sepse bëjmë këto budalliqe tu ne, edhe marrim përsëri diamante, se diamantet na duhen. Tani ajo që mora un tokeni i finales, ku përdoret vëlla mund ta di mirë, për ta zbulojmë së bashku këtu në video apo këtu në këto, çe. A përdoret diku këtej ajo? Top, jo. Okej, okay, okej, okay, e gjetëm. U përdor ka këtu, ne kena vetëm një copë, po nuk neve nuk do përdorim këtu. Këtu. Okej, okay, mund përdorim të kjo me 3 copë që marrim lojtar, po më prap lojtar 95 maksimumi. Unë ndërkohë kam lojtar mbi 97 overall. S'na hym pun fare. Ti marrim këto free packsat, edhe tani. Qikojmë se çka ka dalë te Team of the Season. Kanë dalë a kanë dalë Utocat? Jam shumë kurioz. Edhe kanë dalë Utocat. Okej, okay, më në fund doli Utoci, vëlla. Gjë e cila këtu kena me marrë gjona të mira, gjona të bukura. Okej, okay, për 11 ditë del të e ky çka quhet ekipi i Utocave. Okej, okay, që kanë dy ekipe, Utoc Team A edhe Utoc Team B. Okej. Okej, okay, okej. Okay, okay. Gjë cila këtu marrim super lojtar, kjo këtu 98 me 99 është flak fare, është trade to bull. Edhe duhet mi plotësuar ne këto questat, 5 copi morëm ne këtu, ja shikojmë se çfarë duhet e këto tjerat. Unavailable, okay. Nuk e di. Okay, si është me plotësu kështu që kjo, po 5 copi morë un tani. Ah, okay, duhet më shënu 100 gola, duhet më bë 30 tackle edhe 50 asiste. Okay, 100 gola dhe 50 asiste i keni shumë të lehtë, por ju që dini ku mi bë, si shkoni në VS Attack dhe i bëni. Pastaj për më bë 30 tackle për ju që dini anglisht, ndoshta është për më bë 30 ndërhyrje, do të thonë një mbrojtës ti marr 30 herë topi një sulmuesi. Këtë mund ta bëni shumë lehtë në head to head ose edhe në ndeshje që luani kundra robotit, mund t'i bëni shumë easy këto. Pastaj çan këto të tjera. Okej, okay, La Liga eSports, këto La Liga, pas ka dalë La Liga, gjë e cila mos më pun fare, po fare këto. As nuk i du mi pa me sy, ai të besoni se kam plotsu asnjëun nga këto çuna, asnjë s'kam plotsu. Okej, okay, deri tani. Tani shkojmë te Exchange, ta provojmë edhe këtë fatin këtu nga 80 në 97 overall, mos a bini. Okej, okay, 80 na ra. Nuk na ra në i wow. What the hell, se sa shtypa, nuk e di, po okej. Okay. Këtu tani. Ço bëhet? Okej, okay, vetëm dy lojtar kena. Nuk kena më shumë. Këtu. I plotsojmë ne kët. Okej, okay, Fodeni këtu. Ata provojmë një herë fatin çuna mos po na bie në lojtar i mirë, ç'na bie këtu. U, okej, okay, më na rën Griezmann, Vinicius. Nuk
Bellingamit CM, dhe ishte mirë, dak, dhe ishte shumë mirë me na rënë Bellingamit CM, Valverde CM, okej, okay, nuk pas ka lojtar të qinj, jo, por mirë do ishte na kishte rënë Vinicius i është i mirë, Griezmanni nuk më duhet, a besoni çuna që vetëm dy lojtar mynë punë me shumë mundësi, Valverde ose Bellingami, njëri nga këta, ose Gundogani, ja. Rudigeri, u po, e Rudigeri, mbrojtë, se më duhet mbrojtja, më më duhet mbrojtja, Sergio Ramos, i po. Edhe Araujo, nuk është i keqë. Ata provojnë mirë fatin. Këto kotë rrinë që rrinë. Edhe këto, këtu, po këto këti. Ajde, provojmë fatin, hec, ta provojmë mirë, qikojmë se a do na bi gjë apo jo. Ajde, tocë. Uruguay, CM. Ju, Araujo. Okej, Araujo 95 overall. Okej. Do ishte më mirë nga kishe rënë Valverde, se do na duaj shumë në mesfush. Okej, Araujo, 28 milion kushto ka ky. Okej, jo keq. Provojmë një herë fatin te kjo me 3000 çuna, mos na bie. Okej, këtu mund na bie Cruyff 99, Rauli 98. Okej, hajde provojmë një herë fatin këtu. Shpresojmë na bie një lojtar i mirë. 200.000 coins ai morëm. Hajde, çfarë flamuri? Tu guess? Joao Cancelo, ai Felixi? 93 overall o dak, sa kot. Sa kot o dak. Mo pa lidhje, na ikën 3000 diamante kot. 3000 diamante ikën kot o dak. No way. Okej, prap se prap. Mirë, Araujo, ne morëm, ne kena marrë një lojtar të mirë. Sa për video mund të themi, diçka e tjilë, se... 95 overall, da, ku ta qëjnë 95 overall në të. Prap se prap. Okej, shpresoj të na shitin në këta dy lojtarë, se mirë do ishe me na ushit Mbappé dhe De Bruyne, marrim lek, sepse sa më shumë lek mund marrim, do më thënë, mund të rinovojmë mbrojtjen e ekipit, sepse vetëm mbrojtja po më prish punë. Vetëm mbrojtja. Mund po mbi mbrojtës, po mund mbi mbrojtës me overall të ullët. Saliba ne kam 95 overall, kam trajnuar 2 herë, ka shku 97 Saliba. Gabrieli 96. Araujo, hajt mod, pak të më kishe rën pak të më Valverde 97, një kishe ndru me Luka Modric, edhe ishte bë me sfusha e kompletume. Po mirë, prapë se prapë nuk po qahem. Nuk e di se sa kam bërë nga këto lojtarët tun, tre copi bona. Okej, tre copi. A di çfarë, ta provojmë një herë fatin me këto lojtarët. Prit, shikojmë. A marrim dot një lojtar ne? Prit, mbrojtës, prit. LBCBRB. Okej. Mbi 95 overall po e vendosim. Shikojmë një herë se çfarë lojtar është ka. Okej, shikojmë një herë te 96 tot vlla. Okej, 28 milioni kam un, Araujo jo, Zambrota jo, Thiago Silva jo, De Robertsoni jo. Janë shtrenjt lale, janë të shtrenjt. Shumë shtrenjt janë. Imagjinone, ba. Imagjino, një lojtar 97 overall është 90 milionë e sipër. 80 milionë e sipër, 70 milionë zero e sipër, bo. Kishe rënë më një lojtar mbrojtës 70, më kështu 97 overall e sipër, ishte flak fare. Pastaj këto tirat janë kot. Shumë kot. Imagjino, Van Dijk-u 95 overall, 79 milionë. What the hell, bro? What the hell? Okej, mirë, prapë se prapë jemi mirë. Tani, thjesht shkojmë te kjo UCL Road to the Final, edhe i japim gaz, ta bëjmë një loj, qikojmë dhe më thënë se si jemi. Hajde, prapë se prapë në duhen edhe pikët që të marim ato 3000 diamantet e tjera. Okej, filloj loja, kjo është ekipi im, si shpo shikoni tani, që vetëm mbrojtja do nga prishi pun, e di mirë këtë, edhe ekipi kundërshtarit është 98 overall, edhe kam mbrojtje më të mirë se unë mund themi, por shpresojmë që ta rrafim në këtë, shpresojmë. Hajde tani, Luka Modri që ka topin. Okej, këtu. Hajde, Thomas Müller. Oh, për karton të kusha jo. What? What? Lale, i nxiu jetën, i thiu këmbën, e kur vjen punën, no way. Hajde, Foden. Hajde, e ca ty, 1-0 shënuam të parët me Ronaldo Fenomenin, me një aksion i bukur mes Fodenit dhe Ronaldo Fenomenit, shikojnë me kujdes, ja, pap, Ronaldo Fenomeni me hark edhe bogol. Okej, okay, dhe tani jena 1-0, flak fare, vazhdojmë, jepi gaz. Okej, okay, ka Luis Figo, Frimpong është i mirë, një i keqë,
ku po shkon, ku po shkon. Okej. Okay. Okej, okay, bukur, ndërhyri Gabrieli e jep mylli i topin tek Ronaldo. Topin e ka Fodeni. Ka shqetësimin e Frimpongut. Okej, okay, del Ronaldo para. Hajde Ronaldo. Okej, okay, Foden. Qa ka deviju mrujtësja ti, Dak? No way, ishte super aksion, super gol. Okej, okay, uuuu. Gabrieli me koka ty i ka qa rjetën, lale. I ka qa rjetën, vetëm shifeni. Krosimi Roberto Carlos, kshu i Luka Modric, Roberto Carlos. Gabrieli, mlop, gol. Super, super, super deri tani. 2-0 u qen pjesë parë, shpresojmë ta bëjmë edhe një gol tjetër, kena 3-0. Është më mirë ashtu, se jena më të sigurt sepse ky mund ta bëjë një gol edhe frymëzohet për të bërë të golin e barazimit pastaj. Hajde tani, kujdes. Gjithmonë duhet bëjmë kujdes nga këto rastet kur dalin kështu sulmta. Okej, okay, bravo Foden. Te Vieira ky, Thomas Müller në Xhaka. Xhaka është blind lale mes fush. Kujdes Ribery, hajde Frimpong, bravo, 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 kujdes, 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 oh shit, kujdes, bravo Gabrielo, opa, një karton e donë të Xhaka, të si mi marrafja të Gabrielin, mes, i e thyrë në mes o dek për pak, ok, kujdes, kujdes, hec, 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 kujdes, shit, keq, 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 edhe ongë, jo, ok, bravo Saliba, Roberto Carlos i këtu, edhe humba topin e dia, ok, shit, problem, problem, Watkins, no, no, okay. Thomas Müller, tek Modric. Oh, oh, foul, eh! Është e dyta herë që s'ma foul, e treta sa është. Okay, bravo, portier. Oblaku është i mirë, e shumë portier i mirë, pavarësisht se është 95 overall stock. E kam trajnuar, e kam qenë 97, ama punën e bëhë sakt. Filloj, edhe tani duhet mi bëhë dhe i gol tjetër, se po na bëhë shumë sulm ky. Që kur i bona golin e dytum, po na ka myt me sulme. Kujdes, kujdes. Xhaka, tek Watkinsi, Roberto Carlos ndërhy. No, e bravo, Blaku, e priti. Okej. Okay. Po na bë presion të madh çuna, po na bë shumë, po shumë presion. Nuk po kap do topin që diki një herë para. Hajde. Vrapo me Ronaldo, okej, e mori topin Ronaldo. Tek Vieira tani, hajde Vieira. Vieira është i shpejt. Jo, da ishi shpet, okej. Okay. Okej, okay, bukur. Kena dalë për para me i kundër sulm bukur. Edhe... No. Shumë afer, shumë afer. Okej, okay, jo keq. Ziko. Okej, okay, Zikoja është i mirë. Ziko i kundër shtarit. Është edhe i shpet a i Ziko. Kujdes, kujdes e kthehet mrapsh. Jo, penalti. Ama mos e penalti. Okej, okay, se dha. Ky arbitri arroka me arbitru lale. Hajde. Thomas Müller, goditja, na no, e priti. Okej, okay, hajde. Na del në sulm më çuna. Hajde edhe pak minuta ka ngel. Nuk besoj se bën comeback jo. Okej, okay, mora un topin tani. Messi. E triblojmë ne kët, opa, hiku. Hajde Modric, jepë topin. Ah, sa keq e ka dhën. Okej, okay, doli direkt në sulm, por e marrim ne topin. Foden. Hajde Vieira. Edhe goli funit dhe i treti vjen në minutën 90 plus 1 nga Vieira. Super, super, super. Jena flak fare deri tani. Shihni aksionin, Ronaldo. Fap, futet topin mes zonës, pa pik problemi dhe Vieira e shënon. Super, super, super. Kundërshtari u dorzu komplet, oh, që topin e largoi. Kjo është edhe video, mos harroni të bëni sa më shumë like edhe subscribe, follow dhe mua në Instagram sa më shumë sa ty merrni vesh ku poston kur nuk postohen videot, edhe shihpena videon tjetër. Bye bye.